Live from Tirana. Live from Tirana. Do të flasim për temën që e kemi hapur në fillim programit, por do ta trajtojmë me një nga aktoret më të mira, me mjeshtren e madhe dhe njëkohësisht edhe drejtoreshën e teatrit mi gjeni në Shkodër. Ajo është Rita Gjeka. Përshëndetje Rita. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Nadia mirë. Është shumë kënaqësi të kemi në këtë lidhje direkte për ne. Faleminderit, vazhda. Është kënaqësi që të kemi pjesë të kësaj interviste mbi të gjitha sepse je një aktore që ke kontribuar për vite në skenën shqiptare dhe për mbi të gjitha që ke marrë një hap shumë të rrezikshëm për kohën. Mbaj mend që puthjen e parë e ke dhënë, e keni dhënë ju së bashku me aktorin me Gjevajirin dhe ka qenë në vitin 89, më duket. Ishte filmi shkëlqimi i përkohshëm, por ajo puthje Rita, ka qenë një puthje vërtet e guximshme. Ka qenë një ndër filmat e parë postkomunist apo jo? Po. Unë mendoj që ka qenë e vështirë për mentalitetin tim në atë kohë, nuk kam pas asnjë problem se kam qenë kështu si e fluturuar me trupin. Mendoj që vështirësia jeme ka qenë se e puthja do të realizohte me shokun e klasë. Mas 4 viteve që ishim bashkë dhe hashim, pishim, rrishim bashkë me Gjevahirin, ne do të puthëshim. Dhe Gjevahiri është një personaj shumë humoristik, ju me siguri e njifni, është në aktorët e humorit matë mirë që ka Shqipnia, pak të vlerësum fatkecisht, por dhe bëtan tanë humorit, tanë galata, ca u bate, u kësi një seriositet të pafund, sepse edhe a i kishe vështërsi një sesion. Ke qënë vetëm 29 vjeqe, si e kanë pritur prindrit e tu atë puthje? E, une, nana ishte kështë zi ullë të krytë, kurse baba, e për me ma largu këtë siklet, se edhe e bane edhe premier në Shkodën, fakt për hadë të temë, dhe bëtan, edhe... Nana nuk tha kur gja, kur se baba për me hekat vështirësin që unë kisha në atë moment, më tha, qa t'ja mërë, kja sa puthje, së me kemë t'i puth hale. Për me malargu muzikletin që kisha kam që ti, në fakt. Po nga njerëzit, a kishe komentet të ndryshme, duke qënë se Shkodra është një vënd shumë i vogël edhe sigurisht... Rëzikshmëria me mejtë mëram ka kënë shumë e nalë. A ka patur reagime nga më të çuditshme të njerëzit edhe të kapni në rrugë dhe të thoni si e dole, si e brat putje, si guxove. Me fanë drejten, ti kanë një person ti Klodi Mjef, nuk ka se kanë pasë prajo me më fanë drejt, po fashën fajme ka pasë plotë. Po jo se onë kisha nëjë problem të malat punë, se po të vidja shumë moderne, në atë kohë kam kanë moderne, se shë jam arkaike me fanë drejten. Dhe tani jeni moderne, zonja. Sa dubla keni bërë për atë puthja? Kisha siklet, në trego pak më shumë për momentin. Shumë siklet kisha, shumë siklet. Vërtet kam pasë shumë siklet, edhe tana herë që e bisedoj, si me fanë, kam si e kam ba. Edhe, dhe më fanë, nuk e shikjoshim njani tjetrin sy. U do të me pa njani tjetrin sy, po kishim një vështërsi të pa fund. Dhe maj më në vedin, që aja grimjerja erdhe edhe në lu. Sepse ishim bëtë kuq, ishim të dysh kuq. Të kuq nga turbi, nga sikleti. Nga, po, jem nga turbi për njeni tjetrin, nuk ishim problemin e trupës. Me gjithë se regjizori na krijoi një mundësi... që aty ishte vetëm operatori, regjizori edhe nejtë dë, që të mos kishte të tjerë, dhe më thane dhe operatorin e zërit e la jashtë. Asaj nuk shifte, dhe më thane, ishte shumë pak vetë, e me gjitha të e më thane drejtë, nuk kena ba shumë dubla, Gjevoja thot kena ba 29, për nuk i kena ba 3, të Gjevoja thot tash që kena ba 29. Ka qënë putja e parë dhe për zotin Gjevahir? E papa, për gjithë Shqipërinë. Gjithë Shqipërinë ishte se bëhet fjalë për vitet 89-90, me gjitha të krahasuar nga vitit 89, tani me vitin 2021, që kuptohet ka ndryshuar edhe gjërat dhe keni parë shumë filma, kemi parë edhe aktorë të rinj që kanë realizuar skena të tjera. Çfarë mendimi ke, Rita, për këtë? Them drejtën, unë... jam goxha me në hapo, nuk diskutohet, kur nuk ashtë qëllim në vetë vete, si puthja, si aktet e tjera, në kjo të ata bajnë në mënyrë idilike. Unë jam dakord, se në punë të mundës jetë a e tilash, nuk diskutohet. Po kur bajnë të qëllimshme, dhe më fanë, atë kalon të vulgariteti, atë nuk kisha me dashë me dashë. Dhe qëfar me ndonë se u mungon mësë shumë ti aktorve në përgjësi?
Sepse duke që edhe aktrimi tani dhe fusha e artit në përgjithësi është shumë e vështirë për të ndjekur, por mbi të gjitha mungon shpeshherë edhe mbështetja ndaj aktorëve të rinj ose institucioni, mungon institucioni faktikisht, sepse për aktor ne jena mirë e kena boll, edhe janë vërtet të mirë të tan, un njoh aktor të talentum të ri, që fillu prej teje që i bën këtë intervistën, e deri të gjithë trupen e teatrit mi gjeni për shembull, sepse un për këta mundem me fol ma. Duke qenë se ti u ke dhënë mundësinë edhe aktorëve të rinj, dhe jo vetëm dhe ke je duke sjell edhe estradën edhe një herë me të rinj tashmë. Dhe nuk është pak. Është e meritueshme. Tan filozofia e kësaj pune është me dashkë të xhanat. Edhe që në fund do kanë xhanat tash thirrje. Por unë mendoj që të rinjt kanë me baket dhëm, sepse në kjo sena nuk më shtetën atë tek të rinjt, si që ka nëllë prej të vjetërve tonë që nuk kena pas në mbështetje, sepse jo më këtë 40 vjeqa, 50 vjeqa nuk kena në teatër, ne kena o 60 për pjetë, o 40 e poshtë, do më thanë, është një brezitan i cili nuk ashtë më shtetë. Unë mendoj se për talenta ne nuk vujmë, do të thonë shkojmë në festivale të ndryshme, çojmë filma të ndryshëm dhe gjejmë fytyra jashtëzakonisht të përshtatshme. Talenti human nuk mungon. Mungon mbështetja e shtetit për me ngritë manel këtë art. Mendon se këtu është teatrin, problemi më thelbësor. Gjithë fletçka është këto, sepse unë t'jap shemoj aktorët e teatrit mi gjeni, të cilët ftohen për projekte të ndryshme jashtë vendit. Dhe kja është tregusi më i mirë që tregon për aftësitë e tyre, e kam fjalën, kur tjetri të fton jashtë shtetit për me projekte shumë prestigjioze, dhe më thanë që këta janë meritor, këto aktor. Mirë, po në Shqipëri dyrt e teatrove dhe të kinematografisë nuk e kanë mundësinë ekonomike me u hap faktikisht. Do të thonë nuk duhet të bëj fajin as kërkuj. Gjithmonë shtetit, ja, fare se shteti e ka gjithmonë. Janë probleme të dukshme këto, zonja Rita, por fatkeqësisht. Çfarë këshille do t'i jepi aktorëve të rinj, të cilët kanë për të realizuar një skenë që është goxha e guximshme dhe ndoshta nuk e marrin atë rrezikun, se jemi në vitin 2021, por edhe tani ndodhin që të stepemi edhe të parajykohemi nga skena që vërtet thyejnë tabu. Unë mendoj që nuk jam personi i përshtatshëm për me dhanë një mesazh në të drejtim, sepse në fund të fundit mentaliteti jem nuk është aq i hapun sa është i juji, i vajzave sot. Jo, në keni shumë gabim, ju keni guxuar edhe na keni shprehur një anë tuajën që vërtet e komplimentojmë edhe adhurojmë. Faleminderit, por unë mendoj që të rritë e sodit, jo vetëm që kanë kaq të hapun dhe me botën, jo vetëm kjo, por edhe mënyra e jetesës e jona është ma moderne, është ma e hapun, dhe në qoftë se një skenë hot, po thona, bahet në një film sot, në qoftë se bahet artistikisht mirë, nuk ka absolutisht asë një gjahë. Por në qoftë se bahet si qëllim vetë vete, aty kam dyshimet e mija, me famë drejten. Jo gjithmonë fiziku duhet shitë lirë, jo gjithmonë, do të thënë ta skenat hot janë aq të nevojshme që të paraqiten. Kur nuk ka të nevojshme, nuk ka të nevojshme, nuk ke pse ti për të hek spektator me dal me shal jashtë. Por e sjell në formë artistike është edhe më bukur për syrin e tij. E prumen në një mënyrë artistike, edhe në, do të thënë, aty ku rrin, aty ku e ka vendin ajo skenë. Atëherë, ti nuk e shef ma si lakuriqësi, e shef pjesë në shërbim të asaj pjesë për cilën regjizori ka menu. Rita, ishe shumë e mirë si gjithmonë edhe të falenderojmë që ishe pjesë e kësaj interviste me gjitha mesajet, komentet dhe që ndave me ne dhe eksperiencën të nda. Zënjë Rita, të falenderojmë, ishte shumë kënaqësi. Po ti puq vajza, po ti puq. Të përqafojmë fort, falenderit. Edhe unë, qau zemra. Mirë, ishim me zonja Rita Gjeka, një artiste e kombit, një aktore e mirë njohur, e cila sigurisht na dha disa këshilla të blefshme për të gjithë dhe ju aktorë të rinj që guxoni dhe pse jo, vini me talentin tuaj në kinematografin shqiptare. Rington vjen tani, ne rikthehemi. Live from Tirana.